150 studentë Universitetit Epoka janë diplomuar në një ceremoni zhvilluar në kampusin e këtij institucioni. Në praninë e prindërve, stafit akademik dhe ambasadorit të Turqisë, të diplomuarit kanë përjetuar këtë moment të veçantë të jetës së tyre. Studentët mbaruan studimet në ciklin bachelor dhe master në degët e arkitekturës, inxhinierisë dhe Fakultetit të Shkencave Ekonomike dhe Administrative. Rektori Universitetit Epoka deklaroi se kjo ceremoni është kurorëzime me suksesi një përkushtimi disa vjeçar për një cilësi më të lartë studimi dhe punësimi. Megjithse i çelur në vitin 2007, Epoka ka arritur të shndërrohet në një universitet me profil ndërkombëtar. Si rrjedhoje rëndësisë së madhe që i jep ndërkombëtarizimit, Epoka ka arritur të firmosë 44 memorandume bashkëpunimi me universitetet në Evropë dhe SBA. Sot në kampusin e Universitetit Epoka ka studentë akademik nga 15 vende të botës. Të gjithë të diplomuarit e universitetit vitin e kaluar janë të punësuar dhe gëzojnë respektin maksimal nga punëdhënësit e tyre. Universiteti Epoka ka 5 vjet që është hapur dhe ky është brezi i dytë i të diplomuarve.